Kamionistët nuk e respektojnë shenjën e cila ndalon kalimin në të majt për automjete me ngarkesë mbi 5 tonë. Petrovecja është pagesa rrugore e fundit para hyrjes në Shkup. Megjithatë, rallkush ndalet, sepse vetë terreni u mundëson vozitësve para traut të shkyqen, të ngasin 3 km në përvend banimin dhe sërish mbrapa traut të kyqen në autostrat. Me shpejtësi të papërshtatshme dhe mos përfilja e sinjalizimit kështu po vozitet në për komunën e Petrovecit në Shkup. Edhe pse shenjat tregojnë që automjetet e rënda nuk duhet të kalojnë këtu, kjo ndodh çdo ditë. Banorët pohojnë se shoferët për të mos paguar në pikën pagesore ngasin në për komunën e tyre dhe krijojnë ngjecje në komunikacion. Banorët për 6 orë bllokuan rrugën rajonale, thonë se është rritur numri automjeteve që kalojnë në për këtë vendbanim, e me këtë janë rritur edhe rastet e aksidenteve me pasoja vdekje prurëse. Kjo është e tmerrshme, gjatë ditës ka plot makina, ka fëmi, prandaj dolëm që të zgjidhet problemi me pagesën rrugore. Ikin që të mos paguajnë, kalojnë këtu dhe krijohet kaos. Në qibarame, da se vrati patarinat e postarë... Kërkojmë që të kthehet pika pagesore ashtu si që ishte edhe në Katlanov të gjenden zgjidhje për hyrje dhe dalje. Këtu askush nuk mendon për qytetarët. Të gjithë kemi fëmi, të gjithë kemi probleme me gjërat të mjerueshme, me trotuar nga 20 cm. E janë në mëngjes, as në dyqan nuk mund të shkojmë, as semafora s'ka, nuk ka vija të bardha, janë fshirë dhe askush nuk ndalet. Kjo është çështje mizore. Kryetari i komunës Petrovec Borçe Mitevski thotë se disa herë është ndryshuar regjimi i komunikacionit dhe vendet për shkyqjen nga autostrada. Nuk mund të parandalojmë lëvizjen e automjeteve. Mënyra e vetme që institucionet ta dëgjojnë zërin është kjo protestë. Por unë megjithatë mendoj se brenda 5-6 ditëve kjo do të mbetet në të kaluarën. Atë të jetë ashtu do ta shohim në 5-6 ditët e ardhshme, nëse hapet autostrada Miladinovci-Shënikoll, ashtu siç deklaruan institucionet. Edhe pse banorët tashmë e 2 muaj po protestojnë dhe e bllokojnë rrugën, megjithatë përgjigje apo takim me institucionet nuk ka. Ata kërkojnë takim me ministrin e transportit dhe lidhjeve dhe drejtorin nga agjësia për rrugë shtetërore, si dhe për krahje nga kryetari i komunës. Kërkuam qëndrim edhe nga agjësia për rrugë shtetërore, por deri në fillim të këtij edicioni të lajmeve nuk morëm përgjigje. Banorët janë dëshmitar se pikërisht në këtë rrugë deri më tani ka ndëruar jetë 7 fëmijë, për çdo ditë shtyhen këmbësor ciklistë dhe ndodhin aksidente trafiku.